Jemi rikthyer pas këtij lajmi dhe për të komentuar këto zhvillime që po ndodhin në Britani me kthimin e shqiptarëve, madje edhe pak më herët ministri i emigracionit Robert Jenneri ka pasur një reagim ku ka thënë që pavarësisht se janë larguar disa prej tyre sërish ka të tjerë që qëndrojnë aktualisht në hotele, nuk ka pasur pretendime se mund të jenë larguar, por ata qëndrojnë në hotele. Kam avokat Naim Hasanin nga Londra, avokat, gjithmonë kënaqësi të kem në emision. Përshëndetje, faleminderit, kënaqësi si gjithmonë të jem në emisionin tuaj. Avokat, çfarë po ndodh me këtë procesin e dëbimit të shqiptarëve dhe me lajmin e Robert Jennerit, i cili thotë që shqiptarët ka pasur lajme që mund të jenë arratisur, mund të larguar, por janë në hotele dhe do kthehen sërish do rikthehen në Shqipëri. Faktikisht kjo nuk është deklarata e parë e ministrit britanik të emigracionit, i cili është duke zbatuar me përpikmëri iniciativat e ministrës së brendshme Sveda Brabament dhe padyshim strategjinë e kryeministrit britanik Rishi Sunak për largimin e emigrantëve të paligjshëm shqiptar nga Britania dhe Shqipërisë dhe padyshim në kuadër të marrëveshjes arritur me kryeministrin e Shqipërisë pas takimit të dy kryeministrave në Downing Street. Padyshim është bërë një akordimi me dy qeverive që procesi i cili ka vazhduar praktikisht në vite dhe intensifikohet në një mënyrë përsa i përket emigrantëve paligjshëm që vinë në Britani. Problemi faktikisht në padaqësi e intervistën sot, unë nuk e pash direkt, por pash një transkript të intervistës së ministrit të emigracionit, i cili fillimisht tha me mira shqiptarë janë dërguar, pastaj korrektuar pas ndërhyrjes e gazetarëve dhe insistimit të gazetarëve, tha që janë me qindra shqiptarë. Po kjo nuk është problemi, praktikisht problemi është një fushatë e vazhdueshme e qeverisë britanike në kundërpërgjigje e numrit faktikisht jashtëzakonshëm të qytetarëve shqiptarë që mbritën në Britani në vitin 2022, jo më pak se 13.250 shqiptarë qytetarë të Shqipërisë kanë ardhur në Britani në mënyrë të paligjshme me gomone nga Franca, dhe qeveria është gjendur e papërgatitur me valën e këtyre emigrantëve shqiptarë dhe arsyet sepse ata vinë drejt Britanisë. Për sa i përket anës politike, arsyeja praktikisht duhet shikohet gjendet në Shqipëri dhe mënyra e qeverisë dhe mënyra se funksionon sistemi në Shqipëri dhe sa të pakënaqur janë qytetarët shqiptarë që detyrohen të marrin aventura të tilla të rrezikshme nëpërmjet kanalit të La Manshit, aventurat që ne shpresonim më thjeshtim në asë natët, që nga natët 2 dhe natët 7, por kjo tash ishte një fakt dhe falë për pjekët vazhdueshme qeverisë britanike dhe iniciativave të ministrës brendshme dhe padyshim ministrit të emigracionit, sot shohim një numër jashtëzakonisht të vogël të qytetarëve shqiptarë që kanë ardhur në Britani me gomone në mënyrë të paligjshme. Për të referohemi periudhës 1 janar deri në 31 mars të këtij viti, kanë mbritur me gomone vetëm 28 qytetarë nga Shqipëria. Pra 28, ka qenë numri? Vetëm 28 qytetarë nga Shqipëria, pa tjetër. Është një rënje drastike, duhet të themi. Po. Një rënje drastike, rënje tërësisht, pa dyshim ne shpresojmë që askush të mos marrë një ultim të tjerë, si të mos qytetarët e Shqipërisë, një ultim të tjerë rrezikshëm dhe me pasoja si që kemi parë për para që mund të prezenton të edhe në jetë të humta. Por, duke të themi të mënyra se si po trajtohen emigrantët që kanë mbritur në Britani dhe azilkërkuesit në ata që qëndrojnë në mënyrë paligjshme në Britani, për sa i përket situatës aktuale, kthimi i emigrantëve shqiptarë me charter flight nuk është absolutisht asnjë gjë e re. Para periudhës së Covid, çdo qeveri, përfshirë qeverinë laboriste, kanë kthyer në mënyrë të vazhdueshme qytetarë shqiptarë drejt Republikës së Shqipërisë edhe me charter flight, dhe të njëjtën gjë po bën edhe qeveria britanike tani. Po çojmë jo nëse ka një numër më të madh apo më të vogël, procedura është e njëjtë me avione flight me charter, domethënë çdo dy javë nisen drejt Shqipërisë. Por dallimi i situatës është se qeveria po ka në plan dhe ka në parlament një projekt ligj i cili do të ndalojë në mënyrë të përhershme çdo kërkesë për azil nga çdo kombësi për shi edhe për shqiptarët. Pra, nuk do ketë më asnjë kërkesë azili, për kjo që tha ty, pra propozimi për mos pasur asnjë lloj azili
në Britaninë e Bashkuar? Padyshim propozimi i projekt-ligjit i cili është për momentin në shtëpinë e Lordëve dhe mas të disa ndryshime që pritet të bëjnë në shtëpinë e Lordëve do të kalojë në House of Commons, në dhomën e deputetëve dhe nëse ky miratohet, padyshim do të jetë një ligjet më të rrejta në historinë e emigracionit në Britani dhe nuk do të lejohet dhe nuk do të shqetohet asnjë kërkesë për azil nga çdo komsi për shija dhe qytetarë shqiptarë. Si që kemi parë dhe në edhe transmitimet të tuaja më parshme gjatë të muajve të fundit, kjo ka hasër një absolutisht një kundërshtim të fort të organizatave të drejtat njeriut, Komisariatit Kombëtarë të Bashkuar për Refugjatët dhe padyshim Këshillit të Evropës, dhe sepse projekt-ligji është në kundërshtim flagrant me konventin e Kombëtarëve të Bashkuar për Refugjatët dhe padyshim me konventin evropian për drejtat e njeriut. Avokat, ky ligj parashikohet të miratohet gjithsesi dhe të bëhet bëhet ligj në Britani. Avokat, si njohësh shumë mirë ligjit, tani ky ligj a mund çohet në gjykatën supreme, gjykatën kushtetuese të Britanisë së Madhe, pra a mundet çohet për të dorëzuar për sa kohë ka gjithë këto kundërshti? Për të referuar qytetarëve shqiptarë që jashtë më interesin tonë pa tjetër, është që në bas të projekt-ligjit, në qoftë se ky bëhet ligj diku nga vjeshtë aktiviti, atëherë në qoftë se një person, qytetar shqiptar, vjen në Britani në mënyrë të paligjshme dhe kërkon azil, ato çdo formë tjetër, në qoftë se hyn ilegalisht në Britani, atëherë do t'i ndalohet e drejta për të kërkuar azil dhe drejta për të qëndruar në Britani dhe këta individ do të mbahen në qendra emigracioni ose qendra detention center që quhen kampe ose që thonë në Shqip mbifillt në Shqip dhe për një periudhë 28 ditore dhe nuk do të kenë asë të drejt për të normalisht kështu parashikon ligjë, mësë kemë nevojë për mbrojtje ligjore, në drejt për mbrojtje ligjore, drejt për dalër më rrirë me kusht, as drejt për shikim gjyqësor në gjykatat, dhe as gjykatit nuk do të ketë drejt që t'japin vendime për të ndaruar fluturimet të tyre. Pra është një ligjë jashtëzakonisht i ashpër, i rrezikshëm, dhe padyshim tentohet që nëpërmjet këtij ligji të ndalet kalimi ilegal me gomone nga Britani, nga Franca dhe Britani. Ajo që të tosha unë është, nuk është i ligjë që zhjë problemi e migracionit, sepse njerëzit do të vinë nga gjithë bota gjithmonë dhe do të kërkojnë azil, sepse tjetër është bota në cilën jetojmë, ka lufta, ka konflikte, ka probleme politike në shumë vende të botës, dhe ndalimi i total i emigracionit, i kërkesa për azil, është nuk e di se çfarë mënyrë do të marrë, por padyshim do të hasë një kundërshtim të fortë nëpër gjykatat britanike dhe siç ishte edhe çështja e kthimit të azilkërkuesve në Ruanda, besoj do të ketë të njëjtën betejë ligjore edhe për sa i përket këtij ligji, i cili është i pari i këtij lloji në historinë e emigracionit britanik. Avokat, dhe në fund të bisedës gjithmonë ju kam pyetur për qasjen, për ndryshimin e cilës së britanikëve, politikës britanike ndaj shqiptarëve. Vjen se isha ai diskursi diskriminues nga politika por dhe nga grupe brenda lehtëmit qytetar ekstremist britanik. Vjen sjellja jo korrekte ndaj fëmijëve në shkolla, se bashkë kemi diskutuar edhe për fëmijë shqiptar të bullizuar. Vjen ende ai trend i bullizimit, i etiketimit shqiptarëve apo zbutur disi? Faktikisht kemi parë një farë zbutje të këtij fenomeni dhe me falë dhe ndërhyrjes nga gjitha anët dhe propagandës ose falë dhe shtetit ligjor që ekziston në Britani, nuk jemi një situatë të tillë, por Britania ka qenë gjithmonë vend që ka mikpritur, vend që ka ju ka dhënë strehë dhe ju ka ndryshuar jetën për gjithmonë shumë qytetarëve nga gjithë bota që për arsye të ndryshme kanë ardhur në Britani. Shoqëria britanike është një shoqëri multietnike, një shoqëri gjithëpërfshirëse, një shoqëri që zbaton dhe mbron interesat e drejtave, interesat e lirisë themelore të drejtave të çdo qytetari, nga çdo që jeni ata, dhe kam besimin e plotë sepse drejtësia, sidomos britanike, e cila është shumë e fortë dhe një ndër më të mirat në botë, nuk do të lejojë që diskriminimet të tilla qofshin nëse vinë ata nga politikan apo individ qytetar që mendojnë që shtetasi shqiptar janë problem për koegzistencën
e komuniteteve në Britani të marrin të kenë audiencë dhe të kenë idejë dyre të përparojnë. Unë faktikisht i bëjtire zdo gjithetari shqiptar gjithetor në Britani që tjetë vigilent që në rast të tiva të diskriminimit të drejtë për drejtë në shkolla apo institucione publike ku ata ose private ku ata punojnë dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre të kontaktojnë me policinë dhe të bëjnë çdo denoncim që tjetë i mundur nga do që të vi nga çdo ku do që tjetë diskriminimi, racizmi janë të paligjshme, të palejushme, të patolerueshme në Britani dhe padyshim autoritetet ligjzbatuese dhe organet e drejtësisë britanike duhet të vënë pa përgjegjësi çdo individ që tenton të përdor emrin dhe komunitetin shqiptar si tabelë qitje për agenda politike ose agenda personale raciste diskriminuese në Britani. Avokat, ka pasur veprime ligjore nga në shqiptarëve, komiteti shqiptar aty ndaj individëve të caktuar apo edhe personave politik për këto sulme raciste? Faktikisht duke se retorika fillestare e fillim këtij viti, domethënë për sa i përket qytetarëve, e cila ishte në një mënyrë sponsorizuar nga elementet kryesorë të që janë tani në qeverinë britanike, ajo duket se shqetësuar tani për arsye sepse në Britani çdo politikan, çdo antar i qeverisë, për shëndet kryeministin duhet ta kuptojnë qartë në Britani funksionon ligji dhe vetëm ligji. Askush nuk është mbi ligjin dhe për sa i përket edhe largimit, për bimet e tema sot, për sa i përket largimit e emigrantëve të palishëm, unë një farë mënyre konstatoj se edhe në qovë se një person, individ, i cilis ka drejt që ndrojnë në Britani edhe në shtetat shqiptar, në dajtë cilit zbatohen të gjitha dispozitat ligjore dhe i ofrohet të drejta për mbrojtje e drejta për të kërkuar azil ose për drejta për të shqyrtuar kërkesa në instancat ligjore dhe padyshime dhe gjyqësorë në Britani, është normale, është e drejtë për një shtet që funksionon në mënyrë ligjore, por te kalimi i ligjit, te kalimi i kompetencave nga ana e zyrtarëve që qeveritarë në Britani është një gjë që merret tejet seriozisht dhe jam i sigur që absolutisht asë një politikan dhe minister ose qëfar dhe që nuk do të mundet të kanë të dalë me ligjin dhe qytetarët du t'jenë të gjithë parabarë për para ligjit në Britani në përgjithësi janë. Avokat Naim Hasani, shumë faleminderit për kohën tuaj. E them ndonjëherë shkënaqësi dhe privilegj të kem në bisedë. Ju uroj një vim dite të qetë. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithë mirat edhe juve.